50 vjetë po punoj. Lami, 72 vjeqarë jam. Edhe në Gjirose kemi bo frizura djetër me lokne. Për para ka qenë me bo minivalin, masa ne me lokne tekrit me pështilë. Vetë ka pas parë që kime shumë gratës, dojshin në arë. Shkojshin ose në Prizren, ose në Gjakovë. Te sa kanë pa qëfar pune pe bojmë na. Në një cep të qytetit Rahovecit, në një ndërtjes të vogël e cila të ipte ndjesin e viteve të 80-ta, gjindë të saloni i 72 vjeqarit Skender Spahiu, një salon që për mes dritareve të vogla, erën e ngjyrës e flokve, e shpërndante në gjithë qytetin. Është fjala për punën e ti si stilist i flokove për gra, e këtë punë a i e bën tash e 50 vite. Jëmë Skender Spahiu, gjindini në Rahovec, 52 vjetë po punoj në këtë lëmi, 72 vjeqarë jam. Punëtorin këtu e kam pas prej fillimit në Rahovec, nuk e kom dru vendi. Kom krynë në Beograd atërë, ka qenë koha ish Jugoslavis, atje e kom punu dhe atje, po masa me jim këthi këtu. A ke buk njëtin profesion edhe atje? Po, po, njëtin profesion, po thesh në fillim edhe cim, berberi i mashkëve kemi punu edhe me femna. Vlavi ka fillu i pari, para meje, unë i kom qenë gjimnazë. Po me te kam punu. Masa ne masi kreva gjimnazë në shkollën në Beograd. Kom pas dëshirë dhe unë vetë më humo aftësu për veti me diplomë. Ashtu që shkolla atje, kom kry edhe jem këthi këto. Kemi punu së bashku një kohë shumë gjatë. Kemi pas do kush mishterit e vetë, që shtos. Tu ka qenë një rrethin e madhe. Para luftës kem pas, unë personalisht, kom pas për i Gjakovët shumë mishterit. Gati 80%. Kom pas vetëm të Gjakovë, se kom përnu vetëm me fenë për para. To format të reje që ka qenë me fenërim që atër ka qenë në mbajta jo mas shumët. Stilimet e flokëve kanë ndryshuar shumë dër vite. E mjeshtri na tregon me holësi për to, por përveç tjerash, ai ishte burri i parë në qytet që u mor me këtë punë, për të cilin kishte marrë edhe shumë paragjykime. Edhe në Gjirose kemi bo frizura djetër me lokne. Për para ka qenë me bo minivalin, masa ne me lokne tekrit me pështilë, edhe me qitë në halbë. Kjo është vetëm për me tërë flokë. Po gratë për para s'kanë ditë, sa ishin, a, së më ka qitë në strujë. Kanë mendu që që ajo është struje. Ajo vetëm është si feni, sot që e përdorë. Që ajo është mbajt, ajo frizura, për me, si teshet kur ti e kurosër për shemë. Edhe pështjedhja me lokë në është që ajo. I bënë minivalin ma timt, kjo masa ne e rallon punën, edhe delë frizura ma mirë. Po në fillim, thash, edhe ma herët ka pas parë që kime shumë gratës, dojshin në arë, shkojshin ose në Prizren, ose në Gjakovë. Te sa kanë pa qëfar pune pe bëjmë na. Pse kjo puna, së mund është ti për 2 muj, 3 muj, me njeri me ditë këtë punë, me punu. Që thash edhe këto frizere të reja që të shkote njëna lip minival, e sot zdi me punu. A e punon vetëm frizura, shminka e këto gjanë. Une kum kry 6 mujosh në kursin, por di ndrimi. Edhe para dite i ka vratë 2 fishin e kum kry. Po edhe kum punu atje në Beograd, me thani. Se edhe në shkollë, edhe punë.